të gjesh një shtëpi me qira ekonomike në Tiranë nuk është aq e thjeshtë. Megi Stambolxhiu, e ardhur nga Elbasani për studime në Tiranë, tregon përvojën e saj të vështirë. Kaloi në stres duke kërkuar një shtëpi me kosto të përballueshme. Periudha më e vështirë dhe më stresuese ka qenë vjet, para se të vija në Tiranë ku kërkoja shtëpi gjithkohës lajmërime online dhe ishin gjitha me 300 euro, 250 euro e sipër dhe ishte e tmeshme për një familje shqiptare të ndihmoj fëmijën, ndërkohë që vetëm qiraja është me euro, mendosh shpenzimet e tjera. Megi na tregon se nuk mundi të largohej në Elbasan edhe kur e mbylli vitin e parë të studimeve. Ajo po jeton këtu, ka gjetur një punë dhe i duhet të mos lëviz nga shtëpia për shkak të frikës së rritjes së qirave. Jo, nuk mendoj se do të ndryshoj më shtëpinë. Aktualisht jam në zonën Alidemi dhe nuk besoj ta ndryshoj gjatë periudhës kur filloj shkolla. Këto dy muaj të vazhdim janë dhe muajt më të zjarrt, më thonë, za të rritjes së çmimeve të qirave. Për Dritan Ballxhinin, agentin imobiliar, çmimet e apartamenteve me qira mund të vazhdojnë të rriten. Nuk besoj që çmimet e qiras do të kenë stabilizim, lidhur ngushtë kjo edhe me kërkesën që ne presim që të vinë, që të kemi gjatë muajve në vazhdim. Kërkesat më të shumta këtë periudhë vijnë nga studentët, por në kushtet dhe çmimet që ofron tregu, një student me të ardhurë mesatare do t'i duhet të gjejë të tjerë student për t'u strehuar bashkë në periferi të Tiranës. Në të kundërt, nuk ka ndonjë zgjidhje. Patjetër që studentët duhet të ngrupohen, por le të themi që periferit do t'jenë streha e tyre e re, kurse për ato që kanë të ardhur mesatare, kurse ato që kanë të ardhur të lartë, pastaj do zgjedhin një zonë qendrore brenda UNAZ-s, themi, për të jetuar. Një apartament brenda UNAZ-s vogël për 3 ose 4 persona nuk mundesh më ta gjesh, nuk mund të flasim më me lek, mund të flasim me euro, që kanë një strukturë 300-350 euro. Andjola Mataj nuk është studente, por familjare me dy fëmijë. Tek një rrogë e familjes së saj, duhen shtuar akoma më shumë para për të paguar qiran. E thë shkurt bukur pasër pagabime, 300 euro shtëpia me qira dhe 300 lek është rroga një shqiptari.